por qaltin dumani nuk ishe, sepse ai ka një mision që të burgos liderin e partisë liris Ilir Meta pa prova, pa fakte, pa dëshmi, sepse ai ka mision të burgos liderin e partisë demokratike, profesor doktor Sali Berishën, pa fakte, pa prova, pa dëshmi, sepse qëllimi i tij është të azgjësoj opozitën. Qëllimi i tij nuk është të shoh provat e Edi Ramës dhe Erjon Velis dhe afërmend as guxon t'ju përmend emrin, sepse qëllimi i tij është të burgos deputetët zemër luan të opozitës, të burgos Ervin Salianin dhe gjithë ata që mendojnë dhe veprojnë dhe janë të angazhuar si ai. Kjo ditë sot nisi me dy lajme të zeza për vendin tonë. E para është importi ose reimporti i mbetjeve toksike, sepse për Edi Ramën ky vend nuk është tjetër vetëse një kosh për mbeturinat e botës. Sot dita nisi edhe me një lajm tjetër të zi për ardhjen e të tjerëve emigrantë në vendin tonë, sepse për Edi Ramën ky është edhe qëllimi i agjendës antikomtare të shpopullimit, të largimit të shqiptarëve dhe të mbushjes së këtij vendi me qytetar të botës së tretë. Si mund të lejojmë këtë band, këtë narko-regjim që ka krijuar edhe një precedent në kontinentin tonë, duke themeluar të parin narkoshtet në Europë, sepse Europa kur nuk ka pasur një narkoshtet. Dhe kjo vetëm